kanë edhe disa kolegë ti që njohin më mirë se na. Vjen këtu dhe ta shohin e të reflektojnë për punën që ka pasë e mirë. Dekord? Në thëmë që jo vetëm se mirit, por gjithë e cilit prej nesh këtu, në ko arë majtë hunës, sepse ku përnë pa drejtësinë atë jashtë zakonshme. Dhe këto i shohim çdo ditë. Unë mendoj që nuk ka nevojë për koment, por ata ta shohin se Sej Miri ka bërë një punë të jashtëzakonshme, që rrallë kush e bën, është një njeri jo i nevojshëm, por ka sakrifiku familjen, jetën në shumë raste, dhe kjo qeveri duhet me i vlerësu dhe me i pa këto njerëz. Për ndryshe, ka me të vetëm një rrugë, me ikë për këti vend, sepse nuk duhet më. Ju që jeni gazetar, e kini qartë këtë punë.